Dia bi. A je lumi bi për me bo bi. Arzojna. Kjo nuk o bo për ty mos tan. Bosh di kushë nuk je shit port. Akne is ta man. Larg zemre mërë qa kajn. Lyfen favorin të mot ta man. Njës si on së nërzon. Kryo në komfort edhe. Po foli ma shpine edhe on e dip se. Pak i provokova mos pehin e dip se. Ti me mu rush. Ti me mu asni here. Me kanon nashkojmë si këty në here. Ti veti djagin zet zezat si kur kur rakia dzen. Do sat me kre qyt dhe kush po kajn. Allergjim polen. Edhe as tjonin son në shepa. Pas diq kam brez venin tem. Edhe qikat i kem beri bes. Se kejt për të ilen. Okaj don frizurën. Ama se shë që o qel. Kurt ma shë figurën. Bohët kështë e on reper. Easy pa menon që o me mu. Pon kryje së një del. I kalzun tërturat që i bëj për shogoja juter. Hede me nojnë që e kanë qatë slet. Me mardi qka pre meje. Një mesaj me bë me qu krejt. Ptejhen kunder teje. Bë beso jam e paharushme. E këtu dalimin preje. Me bë bënd e kom të tjerë. Se prej kërkujt nuk ma leje. Ha Halo po boj hustle. Gjama të zijin pastor. Donem kapta mali akëll. Nuk hindon ku ka stakës. Mërsh me play who the fuck I am. Nerd day industry keni ben. Skeni me pa initialin tem kontrol. Qash për shona për mi u lan rat. Suna me ka big comeback. You love me so I give love back. Hati ka me tax write. Hati deal with that. But selling lies abba me insta. Marveshe me industry. Tani ket karjerën tem të true. Të dosh me fucking break free. Now I'm not doing that to me bitch. Anda ma shipet. Si panda. Rakta. Ve bas bas. Jom këshirin prej mas. Jo tash këtë pun kom stash. Stash ku jeni tash. Ha a bash a bash. Se kinji bohë dash. Dash. No hypothesis. I've been here. I've been marking this. Compare with me. What the fuck is this? You know who is talking this. Tarit. Veni jemi nartit. Nartit se në mlin. E di. Po le vizi ka du. Nuk um duhet mu viz. Ja unin. Qaba boj on sa e kom rinin. Marin, qeret keqës apo enin. Me qikat mija kalem në parampam. Mirë se erdëm gjami qel pampam. Nëse mund është hajde kapta. Nëse ngullës ta bëj nana. Du më ndru shurë të dhe të më tej. A peshe nuk o okej. A peshe krejt vi prej. Son në mre, so have a good day. Se kom një karier, i kom kater. Hubsh duke prik tu i kthej e qafën. Dysta kushtoj kons që ja kom kapa. Se pasha zotin që gjash vjet e boje me hek dur mo. Por nuk të ntoj, jeshën vopën me naltin mojn. Ma hal njëhet motorola. Kanon me bu kontrol. Fallën pëja dolla. Cili për fundon këtu keq. Ec, ec e lëja. Dia! Oj, disa shoqe me paske.